Qa madhor. A më mirë, mirë, po kalojnë, po zatetësh, po fole, asin, është një knaqësi. Na, këtu, 80% ju, po 95% jemi knaq dje atë me atë golin Real Madridin që e mujti Vedati, a? A din so mirë merdhe. Edhe tifozët e Realit janë gëzu, se jo tjerët. A din, këta të Kosovës. Ja, ata janë mërzit edhe. Kujna si erdhë mirë, ha? E këtash, tash, ato senet me kush ka dhënë, po, ato s'bëm me përmen. Po. Bile mendoj që është jo profesionalizëm. Që ku, ke kena... Nëse mediat e kanë publiku diçka si diçka për mua është. Po dhe, po dhe. Po s'bën. Me herë do të më janol. Valloj s'bën. Si s'është i fushës, me herë do të më janol. Veç ja prej është me sikur që shon ose diçka. Unë nuk jam nga Kishte në emision ato. Nuk ka. Unë cilësoj si gabim mediatik nëse mediat serioze janë marrë me deklarata të tilla. Jo, po nuk janë të rëndësishme klikimet kur ti i bën dëm një futbollistit kombëtarës tonë. Që kjo është gjoja e parë që media duhet ta kenë parasysh. Duhet kenë, qoftë se ka ndonjë lloj fakti, argumenti është gjë tjetër, pastaj se duhet të shprehen, po merresh me këto gjona, ti bësh.